Presidenti e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, ka reaguar ndaj ndërprerjes së furnizimit të Bullgarisë dhe Polonisë me gaz nga kompania ruse e energjisë Gazprom. Ursula von der Leyen tha përmes një deklarate se njoftimi i Gazprom se po ndalon dërgimin e gazit për konsumatorët në Europë. Është një përpjekje tjetër e Rusisë për të përdorur gazin si një instrument shantazhi. Kjo është e papranueshme dhe tregon edhe një herë mosbesueshmërinë e Rusisë si furnizuesi gazit. Ne jemi të përgatitur për këtë skenar, jemi në kontakt të ngushtë me të gjitha shtetet anëtare. Kemi punuar për të siguruar dërgesa alternative dhe nivelet më të mira të mundshme të rezervës në të gjithë BE-n, thuhet në deklaratën e presidentes së Komisionit Europian. Ajo ka shtuar se shtetet anëtare të BE-s kanë vendosur plane emergjente pikërisht për një skenar të tillë, dhe autoritetet e BE-s kanë punuar me tonë në koordinim dhe solidaritet. Një takimi i grupit të koordinimit të gazit po zhvillohet pikërisht tani, ne po hartojmë përgjigjen tonë të koordinuar të BE-s. Gjithashtu do të vazhdojmë të punojmë me partnerët ndërkombëtar për të siguruar burime alternative, dhe unë do të vazhdoj të punojmë me liderët europian dhe botror për të garantuar sigurinë e furnizimit me energjinë në Europë, është shprehur von der Leyen.